Pastrimi i rrjetit të kanalizimeve është kthyer tashmë në një punë të përditshme nga ndërmarrja e ushqyerjes kanalizime. Gjatë kësaj teinteje, specialistët, punëtorët dhe mjetet e kësaj ndërmarrje kanë punuar në hyrjen e vjetër të qytetit, pranish fabrikës së tullave. Këtu është mundësuar pastrimi i kanalit të ujrave të bardha apo të ndryshe të ujrave të shiut. Nga kodrat aty pranë ka zbritur një sasi balte, e cila është pastruar në një kohë të shpejtë me qëllim që të bëjë i mundur funksionimi normal i këtij kanali. Kanalet janë në vëmendje të veçantë të ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizime. Në kuadër të mirëmbajtjes së rrjetit të kanalizimeve, këtë teinte u punua për pastrimin e këtij kanali te zona ish fabrikës së tullave, një kanal ky mjaft i rëndësishëm dhe që mbahet gjithmonë në vëmendje të veçantë të ujësjelljes kanalizime, ku shpesh ndryhet me pastrimin e tij me qëllim funksionimin sa më normal.